أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلن دريمت لا دريمت إتاكم بتم الله جل شانه صلوات السلام محمد صلى الله عليه وسلم Paqja dhe mëshira Zotit Gjeleshenu u qofë mbi të, mbi familjen e ti, mbi shokët e ti, sinqer, besnik dhe me gjithë ata që e pasojnë deri ditën e gjykimit. Të ndëruar xhamat, të ndëruar agjërues, sot me ndihmën e Allahut Azza wa Jall dhe me lejen e ti përfundoi, aleikum salam, dita e parë e këtij muaji të bekuar Ramazan, duke mbetur shpresë në Allahun Gjeleshenu që Allahu të na ketë pranuar këtë ditë. Ndërse sa i përket namazit të teravijës, është teravija dytë me radhë që po e falmi, dhe njëkohësisht është edhe ligjërata dytë me radhë në këtë muaj të bekuar të Ramazanit. Allahu Gjeleshenuhu atë shumë të mira në ka dhonë, atë shumë mirësi dhe begati, sa që ato mirësi dhe begati nuk kemi mundësi me i qitë në numër. Edhe nëse munduemi me i numru me gishta, të mirët e Allahut nuk kemi mundësi me i numru. Për shkak se ato janë të panumur ta. Ka thënë Zoti Xhelalu Ala në Kur'an në Sure Ibrahim, ajeti 34, wa in ta'uddu ni'mat Allahi la tuhsuha, innal insana la zalumun kaffar. Fa Allahu Azza wa Jalla, nëse mundoni me i të numru të mira që Allahu ua ka dhën juve, o ju njerëz, nuk keni mundësi me i arrit me i numru. Innel insane le dhalumun kefar, nga se njeriu për nga natyra ti, apo shumica e njerëzve, jonë të padrejt, edhe mohues, mos më njës, karshit mirave të Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe normalisht, të mirat e Zotit, disa janë veçanta, disa janë të përgjithshme. Disa kanë të bëjnë me aspektin e jetës, dunjas, shëndetit, familjes. E disa të mira kanë të bëjnë me aspektin e fes, moralit edhe kështu me radhë. Për të arsye, Allahu krejt këto të mira në ka dhonë, nga se ajnë në tonë të mirën. Ajës në ka kriju me në dënu, në ka kriju me në shpërblim e të mira, në ka kriju me jetësu një jetë si duhet, me norma, me ligje, me plan programe, që i ka paraparë madhëria të Gjallë Uala. Për të arsye, Allahu ka thënë në surën Yunus, ajeti 25, Wallahu jedu ila daris salam, wa jehdi me jesha'u ila siratim mustaqim. Allahu ju thret në shtëpinë e shpëtimit. Në dunjë shtëpia e shpëtimit është xheneti. Edhe në xhenet nuk shkohet me durë në xhepa. Në xhenet nuk shkohet pa punë të mira, pa vepra, pa namaz edhe kështu me radhë. Andaj wallahu yad'u ila daris salam. Allahu ju thret në shtëpinë e shpëtimit. Në dunjë është xheneti. Këtë dunja, a ka shtëpi shpëtimet më të mirë se sa xhamia? A ka vend më të mirë ku ti ndihesh komod, rahat, i qetë, i sigurt se sa xhami? S'ka. Nga se është shtëpia Allahut Azza wa Jalla, shtëpi e shpëtimet në këtë dunja. Wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Dhe Allahu kë duaj e përzjedh edhe e uzon në rrugën e drejtë. Ti dhe unë që jemi sot në xhami, ti dhe unë që agjërum sot, nuk është që diçka që na jemi madhë veçanë se tjerët, por Allahu ka dosh neve me nalon këtë dritë të uzimit. Për të arsye, një gjë e tillë nuk gozon neve me nalon siguri edhe me thonë që na kemi shpëtu, jemi madhë mirët. As me u bua arrogant me të tjerëve, por kundrazi, me qenë milionës, dhe i Zotit edhe me
me e dedikua ati këto gjëra që ne ka thonë, nga se të gjitha janë nga Allahu Azza wa Jall. Për të si Allahu ka thonë në surën Nahl, wa ma bikum min ni'metin fe min Allah, nuk ka të mirë që keni e që mos të keni nga Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Për të ashtuje e falenderojmë besimtarja Allahun për dritën e udhëzimit, nga se të parët tonë pejgamberët e Zotit xhallahu ala edhe shoqëria më e lartë që ka shkelur këtë lutje të kësuar mas pejgamberëve, sahabët, ata këtë udhëzim, këtë hidajet nuk kanë thonë që unë jam xhami se ja kom bëu hizmetin, ja kom bëu punën. Unë vetë më uzu, s'u ka uzu më Zoti edhe kështu më radh, Allahu na rujt. Ndërsa muslimani i thjeshtë, më modest, i devotshëm çka thotë? Elhamdulillahi alladhi hadana li hadha. Falënderimet takon vetëm Zotit të gjithë botrave, i cili na udhëzoi në këtë Islam, na nderoi me iman, na mësoi me kuptuar drejt agjërimin edhe kështu më radh. Wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Nërsa po mos të ishte udhëzimi Allahu xhalleshanu, hidajeti Zotit xhallahu ala, dhe ndihma ti, ne nuk do të mund të udhëzoheshim në rrugën e drejtë. Allahu xhalleshanu na pajisi me intelekt, me mendje shëndosh, na dha Zoti të mira nga më të shishmet edhe këndshmet, dhe nënshtroi çdo gjë në qiell dhe në tokë Allahu shërbim të njerëzit. Kafshët, shpezët, fushat edhe kështu me radhë. Andaj pas këtyre gjithë mirave, begatia më e madhe është që na po e përjetojmë është ardhja në namaz të teravis, e cila është begatin veti që nuk ka apo nuk blehet me parë. Me të vetmin qëllim të ndëruar vëllezër, Allahu tha: "Wa li tukmilu al-iddata wa li tukabbiru Allah ala ma hadakum." Që ti plotësoni këto ditë të Ramazanit, që ne e kemi kuptuar që Ramazani është ditë caktuar. Edhe ta madhroni Allahun Azza wa Jall. "Wa la'allakum tashkurun." Edhe me shpresë në Zotin xhallahu ala që të tregoni mirënjohës ndaj Allahut Azza wa Jall, që Zoti ju ka pajis me këtë udhëzim. Dhe normalisht na nuk mundemi me qenë mirënjohës ndaj Zotit si duhet, përveç sa nuk e plotësojmë pesë kushte që i lyp, do thot falënderimin. Për ta thënë kanë thënë në moja, e shukru me biniju në khamsi qawaid. Falënderimi ndaj Zotit i kërkon pesë kushte. E para është për ulja para Allahu xhaleshanu që ti ka dhënë të mirët. Sa herë që ndonjë mëxhlis përmendet dija, pasuria, pushteti, nëse e ken njërin nga këto dijen edhe kështu me radhë tjerët, mos jep kuraj vetes edhe me u krenu para njerëz me thonë unë kom dija, ma kom hep. Çështja tjetër që duhet me pas parasysh është këtë mirë që ka dhënë Zoti, duhet pa tjetër me të ashtu ma shumë dashurin ndaj ati. Dhe është normale. Krejt logikat njerëzore e pranojnë këtë kusht. Pse? Është normale me dash njerën që vazhdimisht gjindet, e kjen krah, ndimon, nderon. është normale një gjithë tjilë. Andaj, kjo ndaj krijesave kështu, po shka mbetë ndaj krijusit i cilin, reshtazi, pa undal, heq, na jep begati dhe të mirë nga ma të mirët e mundshme. Andaj, kjo punë duhet me qëti me dash pasun Zotin, e jo me kiru një farë pamvarsie, Allah në rujtë. Me mos me qeni varë për Allah në zonjëllë. Për të syje, Allah ka thonë, wasa ju gjenë në buhajl etë ka. Pra Allah u gjenë shëllë unë të regonë për njëzët e cilët qumë në peshë. Pse qumë në peshë? Arra a hustegna. Nga se i ka qitë punë dyzen komodë, edhe me ndonë që kej këto të mira që i ka për okolla, kej këto bereqete, si në punë, si në biznis, i ka për shkak se kjo mundu, kja ka për fizimetin, kja ka për punën, a haron që kejt i ka nga Zoti xhallahu ala. Oshtë të vërtet ka punu,
Mirë, po mos me pa thonë, zotë shneta, kësh mujtë më rujo. Mos me pa thonë, zotë i mëra, kësh mujtë me i mërikë do të mira, kësh mujtë. Andaj automatikisht, do e mirë që e ki, lidhjen direkte, para prake, e ka Allahun Azogjel. Pastaj, hyzmetin që e ki vuktu, ke kjo në gjera plotësuse, që ja shef fajin pasajtim. Gjithashtu është, prej kushteve, falendërimit është, wa atirafuhu bi ni'metihi, wa thanahu alejhi. Me pranu me zemër edhe me shpirt që edhe keshnet që e ki pavarësisht buxhetit që e ki nuk mundesh me ruaj shnetin e se Allahu s'ka dhon shnet nuk mundesh me largu smujen nëse Allahu t'ka sfru me smuj sa njëri dëshirën sot mushnosh aj vet, baba, nona, gruja e vladi shumë rallë Krejt se pjepët i merë, krejt buxhetin e argjan, ama s'ka efekt. Pse ndodhi një gjëtil, se hala s'ka po emër, aje cili është mbi shtatë keqeja Allahu Gjellishanu. Andaj kjo nuk është dorën tonë, për të arsye, falenderoj Allahun për shëndetin që të ka dhonë. Wa alla yasta'milaha fima yakrah, dhe e fundit është, këto të mira që Allahu t'i ka dhonë, nëse të dëshironë, Me kënaqë Zotin ton duhesh patjetër. Këto të mira mos me i përdor aty kur Zoti hidhrohet. Ai i cili nuk ka pasuri, edhe me dashme punë, me shku punë me të këqija, i ka punë të kanalizume. Nuk mundi me shku gjithkund. Me para hi të punë. Ai i cili ka këtë luks, këtë komoditet, a ka mundësi me shku shkon, sa pa dhe se më kushoni që nëru me hi vendet këqija. Mirë po, me gjithat, për kundër këtyre mundësive që ka, Ai se bon këtu se e din, e se bon këtu se e din që e ka një Zot, i cili e sheh. Dhe ai mendon që nëse ja kesh përdor këtë mirë Zotit, çati në haram Allahu e le gjysh njerit ose ja merr shpirtin edhe vdes ashtu. Sa njerëz sot nëpër vende desin vende jo të mira, jo të hishme. I ka bërë 60-70 vjet, nëse më ul kryet, mos më pa haram, mos më bëu haram. Mi marë të dëshmi në duar, me buë dhikër së ma shumë, ju ka afru jetëa me dikë. Dhe laj me dishë, 70 vjetë, filan vjenë e dishë aqërë. Allahu ta merë ftyrën fundë. Mos me ndo që mundësh me mashtur Zotin e madhë. Andaj, këtë mirë shte ka dhënë Zotin, shnetin, pasurin, pushtetin, qka do kofta e mirë, mos e keqë përdorë. Përdorë ati, ku knaqët Allahu Gjeleshenu. Dhe normalisht, njerëzit raport me këto kushtet falenderimit, Dallojnë sinata me ditën, dukush si din hiq, dukush se ka gajnë e si interesohet në mësu, dukush i din po s'din i praktiku, dukush i din po si praktikon se si kojti me praktiku kështu më rohë. Për të arsye, a nuk e meton Zotë i madhë që Allahu të dhajumër dhe shnet, edhe vjen e falë namazin pa ku një falë problemi. Për të arsye, nëse nuk e falëndronë Zotin, pasha Allahu në zëvgjel, kjo e mirë. Ka mundësi me të marë, ndoshta dhe gjatë këtij muaji të bekuar Ramazan. Gjithashtu, prej begative që Allahu na ka ndëruar neve si umet, me prezencën e tij Ramazanit, është se Allahu ka zbritur një katalog këshillash rregulla. Një Kur'an i cili ka ardhur për dy arsye. Arsyeja e parë është Uzuas për njerëzit. Arsyeja dytë është ka ardhur me të tregu se çka është e mirë dhe çka është e keqe. Që njerëzit pastaj mos me pas arsyetim para Zotit, o Zot se kemi ditë çka është rruga e drejtë. O Zot se kemi ditë çka është e keqe, çka është e mirë. Andaj të gjitha këto çështje tu kanë servu edhe i ketë gatshme, vetëm mjafton me hap Kur'anin edhe me lexuar dhe me kuptu atë çka lypet me u kuptu. Gjithashtu prej begative që i përfshin kimuj i bekuar i Ramazanit është se Allahu Gjeleshenu kalon detergjente të cilat detergjente ka nevoj njeri u t'i përdor shpesh. Një kalon namazin, dhe kalon së të kanë, edhe tre kalon agjerimin që na imi duke bu.
Agjerimin s'kemi mundësi me bo shpesh, o fjala farz, se njëherë vjetë është Ramazan. Edhe Ramazan nuk është kur donë ti edhe une, është kohë caktume, pra ka caktu Allahu Azze vo Gjell. Mu që këtë njerëzit, këtë vëzë allartë, mu më lehë, edhe me ngu dikend, edhe me thonë përbojnë vesh njënarë Ramazan. Ndështë ta kemi në kojtët, mirë për kjo nuk është kompetenze një unja. Kjo është kompetenze Allahu Gjellëshanu dhe ajë qëtu ka vendosë. Jonë ligjet e cilat nuk ndryshohen dhe rritë ditë një gjykimit. Dhe kush ka marë guzim me ndryshu, e ka pësu keshë. Për shembul, ka qenë një loj i agjerimit. Në fillim, moti, të krishterët, jahudit, të ingjirit e vrati zëburi, edhe ata se kam pëlqy metodën agjerimit që Ramazani po livrit, herë dimërit, herë verës. Edhe shka kanë thonë, i kanë detyru popët dhe tëmve, udhësit, që kanë emnin, me majtë mledhje. Edhe i kanë thonë, duni pa tjetër me gjithë një zidhje. Qka duni boni? Ama mas mledhjes, du të melonën Ramazani vesh verës ose dimërit. Po më fali vesh dimërit, jo verës. Se shpo kanë vakë njerëzit ma gjru. Edhe lodhje ma shumë. Qysh mi abot është kanë në halëta udhëcit fetarë, krishterë dhe jahudi, kanë thonë, hajtë se në arsëton zoti. Jemi në zorë për njerëzve, pebojmë kështu. Vend 30 ditve, pebojmë 60 ditë. Jahudit kanë thonë, jo, pak o 60 ditë, pebojmë 90 ditë. Qëka i bjen kjo të nërgjë modë? Tja kjo arë pazorë me bojmë me këtë feja. Qëfar udhëci, apo kleriku fetarë je? Me marë guximin për hatër dikuj, filanit dhe alanit, edhe me tentu me ndryshu një diçka që është endalu me më ndryshu. Për të arsye, Allahu Azza wa Jall pra e ka shpallë këtë obligim agjërimin dhe ka thonë, eja me madude, është ditë caktu me, fillon me pamjen e hënë sëre, edhe mbaron me pamjen e hënë sëre. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, الصلوات الخمسة والجمعة إلى الجمعة كفارة لما بينهما ما لم إذا اجتنب الكبائر نماز من أن يأتي بس هو نماز جمعة إلى جمعة ورمضان إلى رمضان هذا رمضان إلى رمضان ينفال سشلو سجنات بالبسنتار نسعى إلى الجوع جنات مضايا لغاية رمضان نكلم كل كمري e ki kry Ramazanin prej fitër bajramit. Qka për ta marrë menja, aja fleta e regjisi punëve të mira, që është e barë. Sa unë nëzi, sa gjunohet e ki bo. Kjerët se janë rënë ullën, një avanon pak, fillon me ne me raptu. Po kjo zemër që e ki mrejnë, sa unë nëzi që një më të mujnë. Andaj Allah të kalon ty e mundësi, Ramazanin dhe Ramazan, që të gjunohet vogla, që e ki bo, qofshin edhe me miliona, me t'i falë vesh pëse për nënë Ramazanin. Ku e ki këtë komoditet? Ku mujtësh me gjithë këtë begatit madhe? Në kjo fejë është e letë. Për të asuja pigamia se më ka thonë, letësone edhe mos e vërshësoni. Krasone ku mone e kalume me tashme. Pisa hapëve. Paramendojnë të nërua gjëmat. Shpesher për ndëgjoj kënë e Ramazanin mu i shetë. Së është i shetë? O është i bekum. Mu i shetë është Muharram, është Rajab, është Dhulqa'da, Dhulhijja. Pse ju mbot shej se u ndalu lufta nda? Ramazan ka pas luftë. Agjërushëm kanë qenë shokët e pejgamberit. Edhe kanë luftuar në përshkretin edhe se kanë prishë agjërimin. Dukush pak një kokë dhëmbje për prishje se s'jo mirë. Gjyshriton, s'të gjyshriton. Gjak përgoje kanë qitë. Ama me prish, jo, s'ka shansë. Kujtuat frikë, specifikë i cilin fshatë, ka ndodhë agjërushëm u konë një gjyshe, një plakë, haqike, u konë agjërushëm, edhe ka pas infrakt, është afru njëri që më ka tregu, me i dhonë uj, ja ka bo me gjithë smuj me pi, pja bo e shka u bo, po desë mu, ja ku më afru s'po të me pi, s'ka shansë me pi. Me nëzitha ka qitë një fjallë, një në shumë jo, po desë, ama jo se frishë agjërimi. A në afili u konë, su konë Ramazan. Kjo ka ndodhë ditën e kalume. Pse ka bu kjo kështu? Ka bu se se ka ditë. Po pse ka bu kështu? Se u mësu edhe trupi, edhe
logjika menjë, edhe zemra, çdo gjë që e kam, ai apo ajo është mësuar me këtë ibadet. Ai smujtët, edhe nëse ja ka leju Zoti, si ja lën ndërgjegje, marrë gjë. Nëse vjen gjeleri, valla huash kesh pa qef do analizë e prishëm. Çfarë analizë marrë kjo botë? Kryem kallim po, Allahu Akbar. E kom, jom të punu, s'pun e noj. Kur kush nuk thot me dalë jashtë të mundësive. A tha, Zoti s'ta lyk shtu. A ma një ka shore punë. Edhe me thonë, valla për prishin nuk e di, qfar loji i kuptimit të fesë është kërë. Edhe ajeti fundit, për këtë ligjrat është, o kul gja il haku a zaqa il batil, inna il batil e kene zëhun ka. Allahu e ka zbrit këtë Kur'an në Ramazan, me nga të regu neve se e kota, e keqja, e shumëtumja, është e shumëtume deri në kiamet, edhe normalisht e vërteta, është e vërtet deri ditë gjykimit, edhe nëse të gjithë njerëzit, pra nuk e pranojnë që të tjilë. E lu Zotën e madhë që Allahut na mundësoj me kuptu se sa na ka begatu Zotë që puna mundësoj me qenë prezent këtë Ramazan. E lu Zotën e madhë që këtë ditë parë të agjërimi që agjërum, Allahut na këtë pranojnë, na këtë bo kabul, ndërsa ditëve tjera, e lusë Allahut që na jepë shëndet fuqi me agjërum. Zotët e masimin, velhamdulillahi, rëmëllalimin.